Arati apo rihapja e garës, Apolonia Bylis, derbi prefekturës vjen mbi të gjitha si një derbi për kreun e klasifikimit në kategorinë e parë. Miq të MCN, ju përshëndes, mirë se vini në sfidën e vlefshme për kategorinë e parë, teksa të dyja skuadra do të presin sot në fush me një syrim të vetëm triumfin. Bylis për të bërë Arratinë, për të dhënë një shuplak të gjithë ndjekësve Apolonisë Parës, e nga ana tjetër skuadra fierake me shpresën që triumfi e Duart Rokitit e publikut do të mund të çojnë tek një rezultat pozitiv që do të ishte jo vetëm një lloj bonusi për ecurinë e saj, por mbi të gjitha edhe si një mundësi për të rihapur garën në krye. Do tjetë Daniel Vrapi, arbitri që do të vendosë drejtësi në këtë takim, në ndim të ti, Arber Zalaj, Alfred Shkreta, ndërkohë që Rion Pastaj, do tjetë gjyqtari 4 dikti takimi, e me këtë Duart Rokitit dhe dyja skuadrave, pa umburgojë vëmendje dhe reshtimet, Romeo Arizaj në port për skuadrën e Apolonisë, Aslanaj, Ene Rajpaj dhe Rubin Hebeja, 4 që e mbrojtjes, Shana Jorelesi e Topi, 3 që e mesit fushës, Trifoni, Ume Jego e Erald Maksuti, janë tre sulmuesit e kësaj skuadre që do të theqin këtë takim. Ja dhe takimi mes Jeraj Rodriguez e Arjan Bella, dy trenerët e kësaj sfide, ndërkoj që në plan të parë Bella ka përzjedhur edhe ajtë një të në skem, 4-3-3 do të tue edhe skuadre Bylisit me Beqa në port, Trumqi, Gojaj, Abazaj e Peralta, 4-sha e mbrojtjes, Maçolli, Rajthia e Ruqi në mesin e fushës, ndërkoj që në sulm, Sergio Emini në majë, në mbështetje nga krat, Abubakar Kamara dhe Ervis Kasaj. Një sfid interesante, si që thash një derbi, jo vetëm për saj përket geografis, skuadrave apo qyteteve që përfaqësojnë, për mbi të gjitha është një derbi për vetë klasifikimin. Njëse dhe 2 pikë për Bylisin, 17 Apolonia, 2 vëndet e para, ndjekur nga Elbasani me 16, Vora e Flamurtari, 15, Korabi 11, Tomori 10, Kastrioti 9, 7, skuadra e Lushnjës, Besa 6, 4, Bureli e 3 pikë, skuadra e Luzit, vëndi i fundit. Bëhet gjithë shka gati me kryesorin e takimit që pret edhe fotografit zyrtarët skuadrave për t'i dhënë më pas starting sa i sfide. Merë edhe konfirmimin e dy portierëve, gjithashtu të asistentëve të ti, kryesori Daniel Vrapi për para se t'i japë starting sa i sfide. Gjithë shka gati e ka nisur, është Apolonia që luan me topin e sajtë pare me njerë, Nuredino Relesi provon një top në të majet, Gjansak, Gjovelin Trifoni më gjithë të, në ka umbur shpejt topin, por duelet ashtë pra që në start, një treguesi qartë se qëfar sfide do të ndjekim, e luftuar me shumë duele sportive e me shumë grinë të rivalitet, teksa pikët janë shumë të rëndësishme, aq më tepër kur është një përballje me rival direkt, aq më tepër kur është një përballje me skuadra që kanë të njëjtat synime e pretendime madhore për ngjitjen në elitë me një nga dy vendet, me një nga dy vendet që të çon më një herë në superiore. Në këtë goditje standarde krosi drejt zonës largon Jurgen Goxha, gjithashtu topi pastrohet në këto momente. Të dyja skuadrat në gjysmë fushën e Bylisit duket se nis imponuese Apolonia, por më një herë skuadra ballqiote e provon me këtë kundër sulm për Jonathan Lajthin. Pozicioni është i parregull, asnjë protest, ndoshta e ka kuptuar edhe vet Lajthia se ka qenë më shumë i avantazhuar se sa linja e mbrojtjes së skuadrës fierake. Ndubuisi në tek topi, një pikë rëndësishme e mbrojtjes në këtë skuadër. Luhet me topat gjatë, Ume Jego është aji që provon të bëjspondin për Erald Naksutin, me gjitha të pa mundur, largon mbrojtja e Bylisit, e cila gradualisht fillon të fitoj teren e të spustohet për para, Trumqi me topin e duar.
Jurgen Gocha provon të marrë hapësirë, megjithatë pa nxituar as pak, duke dhënë mundësinë shokëve të skuadrës, televizin në fush për të krijuar hapësirë. Alex Peralta është e ka ai topin, i vjen në ndihmë Ervis Kasajt në majën e sulmit. Edhe njëherë topi kthyer pas. Abaza e çon të djathtë tek Trumçi. Gradualisht e ka spostuar Bylisi tani më Apolonin në gjysmë fushën e saj. Tentohet Peralta e mban në lojë topin me vështirësi. E çojmë. Rivoni Ansori i takon Apolonis, pesa duket, nuk a arritur ta mbaj saktësisht brenda vijeve kufizuese. Jemi drejt për së drejti në MCN Televizion, ndërkohë që paralelisht në MCN 24 luhet Burreli i Flamurtari, një tjetër sfidë shumë e rëndësishme. Një tjetër takim interesant dhe ndoshta një malore për Flamurtarin. Gjithçka gati për të rivjuar loja. Lajthia e devion me kokë, por e shtyn më tej mbrojtësia e Apolonis. Luftohet për çdo top nga lojtarët e dy skuadrave. Edhe njëherë provon skuadra fierake. Jeraj Rodriguez, trajneri i skuadrës Apolonis, 41 vjeçar, ëndi i lindjes Las Palmas i Spanjës. 4-2-3-1 është rreshtimi i preferuar për të, ndërkohë që sot ndoshta e shohim Apolonin e tij që të luajë me një 4-3-3 për të përballur një kundër një me skuadrën e Bylisit. 5 fitore, 2 barazime, 1 humbje. 2.13 mesatarja e pikëve për ndeshje regjistruar në kategorinë e parë. Maçolli kërkon gjedi këtë lirë, por i vjen ndihmë vetëm prapavia e Gojaj. Gabon në këtë moment i dhuron një top skuadrës së Apolonis, ka mundësinë kundër sulmit. Maksuti nga e majta dribjon mjaft mirë dy lojtarë, por në të tretin e umbet zotrimin e topit. Goditja nga distanca, por ka më parë një vërshëllim, nuk vlen kjo tentativë. E me njëherë kritika nga Arjan Belaj për Jurgen Gojaj. Dora lartë, mbrojtësi kërkon ndjes. Eksperienca që ka nuk e lejon ta bëj një gabim të tillë. Po shohim ngjeshja e skuadrës Apolonis, ndoshta do ta detyroj gjatë gjithë kohës Bylisin që të vuaj disi, le të themi, për të gjetur hapësira, e çka e bën të nevojshme që të jenë shumë aktiv lojtarët e prapavijës. Plani i parë, Arjan Belaj, trajneri i skuadrës së Bylisit, i rikthyer në drejtim të kësaj skuadre. 7 fitore e 1 barazim, kolona e humbjeve 0, vetëm Bylisi deri në këtë moment të kategorisë parë. Ka faul tani më. Por është kontestuar kjo nga të gjithë lojtarët e skuadrës së Bylisit. Daniel Vrabi provon të jap shpjegimet e nevojshme për arsyen e ndalimit lojës. E me sa duket ka edhe një ultimatum për Ervis Kasajn. Pas këtij fauli nuk do të ketë më tolerime. Në duar e ka Renato Beqaj, një portier me shumë të ardhme në lupën e skuadrave kombëtare të moshave. Beqaj e Emini, njëri 19 e tjetri 20,
kanë qenë dhe janë gjatë gjithë kohës në vëshkimin e stafit kombëtareve të moshave deri në ekipin U21 që ka pasur gjithmonë një fokus të veçantë nga lojtarët e kampionatit shqiptar me udhëheqjen e trajnerit Alban Bushi, por edhe stafit ndihmës të tij dhe të sektorit të ekipeve kombëtare pra Federatës Shqiptare të Futbollit. Të rinjtë perspektivës kanë pasur gjithmonë mundësinë në çdo skuadër të moshave që të provohen e që të vijojnë një karrierë me fanellën kuqezi. Besa Luzi, Bureli Flamurtari, Lushnja Kastrioti, Vora Korabi e Elbasanin Tomori, sfidat e tjera të kësaj kategorie që luajnë paralelisht. Ndërkohë që skuadra sfida mes Elbasanit dhe Tomori do të luhet me start nga ora 17:00. Kushtet e stadiumit e Elbasan Arena e mundësojnë edhe një sfidë me drita për të shtuar pse jo spektaklin në këtë kategori e mbushur me skuadrat investuara, me skuadra me pretendime madhore, me skuadra që kërkojnë për vetë investimet e kryera të jenë mes pretendenteve për të ngjitur me njëherë në elitën e futbollit shqiptar. Dy prej tyre do të jenë më njëherë të katapultuara në abisin e superiorë për sezonin e ardhshëm, duke që shohim Antoni Umeniego, një kundërshtim fantastik prej tij, por Jurgen Goxha. Eksperjenca i jep mundësinë për të ndalur udhë këtij kundërshtimi. Sa hapësirë pati sulmuesia polonisë, por nuk e shfrytëzoi as nuk arriti të shërbente për shokun e skuadrës. Jovelin Trifoni ishte në krah vetëm pak metra në të djathtën e tij, megjithatë Umeniego tentoj e provoj të driblonte Goxhajn, pa mundur e pa ja dal. Abazaj, Trumqi, do duhet kthehet pas. Maçolli vjen ndi, provon të ndroj loj tek Alex Peralta, e mban mirë topin, rotullohet Kasaj. Goxha, edhe njerë një top në thellësi, kërkohet Jonathan Ajthia, pa mundur të shërbehet, ka e lërguar në Dubuisi në momentin e fundit. Peralta e këthen pas, por detyron Goxhajn të bëjt disa metra për të vënë në zotrim të ati topi. E me njerë shoj Marian Belajn që jep instruksionet nevojshme për Goxhajn bitë gjitha, sepse është ai lojtari që luan topin e parë, është ai lojtari që duhet bëj mirë gjdo pasim për nëzirë për pare skuadrë me letësi. Trumqi, provon të futet në driblim, kombinimet mira të skuadrës Bylisit, Kamara, brenda zonës, pengohet e blokohet. Do të ketë goditje nga këndi, e sakta e ndërhyrje e Ersildo Aslanajt. Një djalë i ri, por ndërhyrje me shumë autoritet brenda zonës, e pastër e pa faull mbi të gjitha, për të blokuar një kundërshtim shumë të rrezikshëm të Bylisit. Peralta shkon tek topi. 7 lartët janë brenda zonës, çojmë se çfarë do të sjellë ekzekutimi i kësaj goditjeve nga këndi. Ka një skem, Jonathan Lajthia afrohet aty në rreth zonës, Lajthia liron të djathtën, krosson Goxhaj me kokë, shkon jashtë ai top. Rrezikshëm Bylis. E shojmë dhe njerë, ka gjetur kohën për të goditur qendërmbrojtës Jurgen Goxha, numri 13 i skuadrës Bylisit. I sakt me atë goditje, por jo me ndërkimin e topit brenda kuadratit. Gjithsesi Arizaj dukej në pozicion, por në një afërsi e tillë ndoshta edhe reagimi portierit bëhet i pamundur. Abazaj e fiton ai këtë duel. Trumqi provon të largoj topin. Edhe njëherë Bylis me Goxhajn. Peralta e ka topin në të majtë. Lajthia është i lirë, shërbehet, por ka më njëherë shqetësimin dhe ndërhyrjen e Rubin Ebejas. Nuk e lejoj as të vijë në zotrim të ati topi. Në mbrojtësi djathtja polonisë. Peralta, përvënje gjatë me duar.
por do të ketë vetëm rivënjë anësore edhe njëherë fiton disa metra Ene, ai që bëri më të sigurtën, thjesht duke pastruar zonën e duke larguar topin jashtë. Kasaj. Largohet shumë nga zona, le të themi, kthehet deri në gjysmë fush, aty ku është edhe limiti i mbrojtjes së Bylisit Trumçi. Lajthia. Topi mirë. Gjithatë të kujdesshme në prapa vi lojtarët e Apolonis Kasaj e kthen topin edhe njëherë pas Abazaj e çonë të djath Trumçi provon këtë diagonal edhe këtë top në thellësi për Eminin por Ene për një moment e fitoi të duel e më pas pastruat zona nga Xhovalin Trifoni i ardhur në ndihmë të prapa vijës E vënë më duar për skuadrën fjerake. Menjëherë, Antoniu Meniego provon një top në krahun tjetër për Xhovalin Trifonin. Provon të dribloj të gjithë Trifoni, por i largohet rrezës së portës. Edhe një herë, vjen sulmi i Apolonis deri në momentin kur pastrohet gjithçka nga Marina Bazaj. Aslanaj ka një faull në dëm të tij nga Kamara. Shohim dhe njëherë përsëritur ka rëshkitur për një moment Elsidio Aslana i megjithatë nuk e ka humbur zotrimin e topit. Cross drejt zonës me njëherë tentohet Umeniego Anthony Umeniego megjithatë asnjë rrezik për Renato Beqan. Vion Bylis me këtë sulm të gjatë, megjithatë më njëherë është ngjeshur në prapa vijë skuadra e Apolonis dhe ka një faull. Në dëm të Jonathan Lajthis, rrotullim mjaft i mirë i lojtarit të Bylisit. Disa lojtarë tek topi çojm. Ndoshta Joel Maçolli. E pikërisht është ai, janë larguar të gjithë. Omer Arizaj do të ketë edhe diellin si kundërshtar në këtë pjesë të parë. Ka një skem pason në të djathë tek Trumçi, me gjithatë blokohet me njerë Trumçi, saktësisht Real Maksuti, provon t'i japë mundësine kundër sulmit, Apolonis t'iste të shpet, Xhovalin Trifoni, është i shpet, goditja dhe pret, Renato Beqa, fantastik portieri, i thot jo, një golit sigurt, Shohim dhe njerë të kundër sulm, shumë i shpejt. Godit janë ndoshta nga largë, nuk besoj. E ka një faull në rjetë zonës. E kartoni verdhë. Daniel Vrapi.
Pengimi ka qenë në kufin e zonës. Rubin e Veja, kartoni pari verë në këtë sfidë. Ndali me faul Sergio Eminin. Shtohet edhe kamera në këtë moment. Krahas Joel Maçollit. Por pozicioni është mëse i volitshëm për të pasur një tentativë direkt në kuadratin e Romeo Arizajt. Presime të shojmë çfarë zgjedhje do të bëjnë tek Bylis. Floret edhe Flamur Uçi. Maçolli apo Kamara. Në vërshëllima, Maçolli, ka qenë një krosim devijimi, në duar e Karo me Varizaj, rezikuan një autogol të skuadra Polonis. Nga i kundërstur në tjetrin dhe ka faul, shkaktuar me sa duket nga Anthony Umeniego, edhe më të Alex Peraltas, të dy të dëmtuar nga jo përplasje. Shohim dhe njëherë, ka lërguar topin, Peralta e më pas, është përplasur edhe më kundërshtarin. Shohim, kjo është skema, kur Maçolli hodhi një top në qendër të zonës. Kjo është takimi i 9 mes tyre dy skuadrave, ndërkohë që në 8 ndeshje të zhvilluara, 5 janë fitoret e skuadrës së Apolonis, 2 barazime. Dhe një fitore për Bylisin, janë konsumuar edhe 19 minutat e para. Kohë e cila në harkun e Çerekorshit të parë, pra 0 deri në 15 minuta, skuadra e Apolonis është më produktive, ka shënuar 5 gola, 29.4% të realizimeve të deri tanishme, si periudha më e mirë për të realizuar. Dërka që për Bylisin, kjo periud është pikërisht në Çerekorshin e fundit, 26.2% të golave, 6 realizime në fund të sfidave. Tregues force kjo për Ballshiotët. Janë ngritur të dy lojtare, do të vijojë loja. Maçolli qënë i top në djathë, trumë që e ka, e ullë mirë, pritët krosimi, vjenë në këtë moment, por është devijuar, edhe nuk është i vlefshëm a i krosim, edhe njerë, Bylis, nuk e mbanë si që duhet topin Maçolli, por ja këthen kasaj, edhe njerë, trumë që, Kamara, nuk ishte shumë i sakna të pasim, Gojaj, Apazaj. Shtyrin gjithë skuadra e Bylisit në gjysmë fushën e Apolonis, Kamara. Në të dyrat këthejat edhe njerë pas të ka Apazaj, top. Gojaj. Kasaj. Shtyrë mire, shpëtëzon apsiren, kombinohen me Lajthin. Kuj fundit, nuk arin të dribloj. Por fiton pak frimari, le të themi, me këtë rivënë ansore dhe mundësin për të aspostuar skuadrën për para. Peralta me topin duar, i vëni e gjatë prej ti kërkojt e mini, por nuk e bënë si qëtuat atë spont për Flamur Uçin. E me njerë, tentativa e Apolonis për këtë kundër sull, është disa i shpet, Rajt Maksuti për është ndaljur pa faul, thot kryesori, mundësia për Bylisin, Trumqi. Avancon nga e djatha, skuadra, Ballshiotë, Kamara për vëndë futët në zonë, e umbi mundësin e shërbimit shokët skuadrës, më gjithë. Bylis me këtë goditje
blokohet e ka vetëm rifënia anësore Serian Repaj, ai që largoi rrezikun nga zona nga një kundërsul në tjetrin, është një lojë dinamike me Apolonin që mbi të gjitha ka një kundërsul shumë të shpejtë si me Maksutin e Trifonin nga krahët, por Antonio Meniego është ai që e udhëheq manovrën sulmuese. Ka një shqetësim për Jurgen Gojaj, do duhet ndihma e stafit mjekësor për mbrojtësin e Bylisit. Ndoshta ka një goditje në fytyrë në atë përplasje me Erald Maksutin. Qojmë do të ketë me njerë karton për dikë nga stafi i Apolonis. Dushta ka marrë diçka në sy Gojaj, por pa problem gati për të rivjuar lojën. Trumçi ma deri vënje për Kamara. Më njërë Trumçi heziton të krosoj. Kamara e bën ai, blokohet mjaft mirë nga Maksuti. Mbetet në zonë skuadra e Bylisit. Mundësinë ja jep kjo rivënia anësore Kamara. Maçolli nuk mund bënte më shumë sepse u bllokua mirë nga Maksuti. Mbetet në atë zonë Trumçi me rivënia anësore të përsëritur. E gjatë këtë herë në qendër të zonës për Eminin, por nuk mund të shkojë shtat lartë të Bylisit dhe largohen dhe nisën më njëherë me Umeniegun. Sa i shpejt është. E shohim shtat lartë i Apolonis i vetëm provon të udhëheq përpara skuadrën e bën deri në këtë moment. Ora Bazaj e ndaj në momentin e fundit, goditje nga këndi. Me Soma Anthony Umeniego nga Nigeria është vetëm 20 vjeç. Sezoni i tij i tretë te skuadra fierake. 11 gola shënonte vjet në 24 ndeshje të zhvilluara në kampionat. Një kjo arkim në qendër të zonës, por largohet rreziku nga lojtarët e Bylisit edhe njëherë. Apolonia në sulm, topin qendër, devijimi me kokë. Nuk ishte forcën e nevojshme nga Ersilio Aslana, i në duar e ka Renato Beqa. Ka faul, preke topit me dorë nga Trumçi. Shohim dhe njerët përsëritur devijimin e Aslanajt. Provoj t'i jap trajektore atë topi, por forcë nuk pati. Qetësisht në duar për Beqan. Krosimin që në zonës largohet rreziku. Edhe një herë provon mbetet në sulm skuadra e Polonis Trumçi. Vën ai pastrimin e rrezikut dhe nxjerr përpara Bylisin, jep frymarrje me këtë rivënie anësore. Tërheq vëmendjen kryesori. Për sulmin e Apolonis, megjithatë Maçolli thotë jo, goditja nga distanca, shkon jashtë. Çfarë provoi të bënte Gjovalin Trifoni?
Shqipëris do tron, rezultati 0-0 në sfidat e derim të anishme me përjashtim të Lushnja Kastrioti. Tapaku e Lerux, 2 golat shënuar shpejt për balë Kastrioti në minutën 12-20. Japin avantajin e dy fisht, sa skuadre. Dëpitet, kjo kundër sulmi, Bylisit e me njerë mundësia vër Apolonin, por ajtopi gjatë, mënyt gapuar e pa adres, gjithës e si synimi është i qartë, gjithë dokë mundësi kundër sulmi, niset Anthony Umeniego. Pika e referimit, sa i mërket sulmit, sulmu e si 20 vjeqarë. Autori 2 golave këtë sezon, realizuar në triumfin 0-3 për balë Luzit dhe në barësimin 1-1 ndaj Besës. Emini provon bëj spondon, por Flamurucci është shumë larkë, nuk ishte për të ajtop, ishte të pa mundur. Edhe njerë, Anthony Umeniego provon të rotulohet shoku i repartit dhe Rajt Maksuti, por a njëra anë tjetërën, Orelesi, thot jo, di kundër sulmit e kasajt. Apolonia edhe njerë, Trifoni nga djafta, nuk ka apsirë, nuk indajet, Alex Peralta. Vion një sulmi gjati, Rajt Maksuti tani më, me gjitha të, deri në momentin kur Abubakar Kamara shkon për ta shoqëruar deri në linjën fundore për t'i dhënë mundësinë Renato Beqias për të nisur një top. ...30 minuta loj, Apolonia 0, Bylis 0. Raste për dy skuadrat, ndoshta jo shumë të vëlitshme për jashtim të goditjeve standarde apo nga jashtë zone, sepse të dyja skuadrat mbi të gjitha veprimet mbrojtëse i kanë karakteristikë pozitive të këtij sezoni. Të dyja këto ekipe kanë pësuar respektivisht vetëm nga 5 gola deri më tani. E me përjashtim të Korabit, që është skuadra me mbrojtjen më të mirë me vetëm 4 gola të pësuar. Bylis Apolonia e gjithashtu Flamurtari renditen me 5 gola të pësuar, si mbrojtje solide, pikë shumë e fort për dy skuadrat. Kasaj, provon të nxjerrë kështu skuadrën nga ajo situatë, por Trumçi e mban me jo pak vështirësi brenda lojës atë top. Rëdullohet Gjuele Maqolli, kapiteni skuadrës. Edhe njerë, Emini këthet në ndim të ekipi Trumçi nga e djatha, pritet krosimin që ndërë zonës. Nuk është për Emini, në largohet ajtë top nga Orelesi. Maqolli, Kamara, këthen pas të ka bazaj. Po bëhet imponuese skuadrë e Bylisit me zotrimin e topit, por jo shumë prezente me goditje në kuadrat. Emini shumë larkë zonës dhe shumë larkë portës. Maqolli, Kamara, ka të vështirë Bylis për gjithur apsira. Rështohet mirë një gjeshur në praba vi skuadrë e fjerake. Kasaj, qonë djathë, por dhe vjohet ajtop, mi gjitha të Ruçi e bënd të shfrydzueshëm për shokët e skuadrës. Trumçi e ka, por jo apsirën për të krosuar direkt.
Maçolli me styletare që ka umbur pas tre pa faul dhe të topa Polonia niset në këtë mundësi kundër sulmi është i shpejt Giovanni Trifoni megjithatë shohim sa shumë fanellat kuqe janë kthyer e Trifoni driblon gjithkënd Emini është ai që shkakton faulin me atë goditjen e fytyrë ndoshta një karton i verdh kështu është ka qenë Rucci ka ardhur me shumë specie në mënyrë të shkujdesur. Lojtari që është ndëshkuar me karton të verdh, Thiamur Rucci. Pas Rubin e Beas në minutën e 17, tani më edhe futbolisti i Ballqiotëve. Mundësi për Apolonin Enea Topi. Dhe kryeja e i këtë goditje dënimi pritet me gjas një krosim në limitet e zonës se shojmë aty janë rreshtuar të gjithë kështu është një krosi gjatë gjatë zonës devijimi jo drejt kuadratit Apolonia mbetet në sulm goditja bllokohet në momentin e fundit e tani më është Bylis me mundësinë për të dalë përpara minutat mira për skuadrën ballqiote nuk del ky pasim për Sergio Eminin, Enea Topi, çfarë ka ndalur? Do dilte i vetëm ndoshta përballë Romeo Arizajt, sulmuesi i skuadrës së Bylisit në rast se do të shërbej. Ndrohet loj, Peralta e ka në të majt. Provon dribloj vetë, futet nga qëndra, por e ka të pamundur Kasaj. Maçolli edhe njërë Kasaj, Lajthia i vjen në ndim, mjaft mirë Maçolli, por rëzuhet Lajthia e nuk plotësohet këtë rekëndësh, ka kërkuar një faul mes fuqori, apo lojtari me të pare të vëndësuar e i skuadrës Bylisit, kërkon madje shpjegime nga kryesori Vrapi, Peralta me topin duar, e luan me njërë shpejt për kamaran, qendër të fushës Kasaj Marina Bazaj topin të djathë tek Trumçi edhe njëra Bazaj hezitoj për të krosuar e bën Trumçi tani më nga e djatha topin në qendër nuk e kujtet dota Bazaj goditja nga jashtë zone e fort për te stadiumit Provoj kapiteni, Gjoele Maçolli të surprizonte, në shojmë dhe njerë, largoj në dubu isje në atë top, që nuk më bërit dot nga Sergio Emini. Edhe 10 minuta nga koha e regullt, Apolonia 0, Bylis 0, për momentin dominon, le themi kujdesi, për të mos e quajtur frikë, për të pësuar nga të dyja këto skuadra me Apolonin që po bën më së miri nga çmimet me kundër sulme e shohim si ky topi është jashtë vijave kufizuese goditje nga këndi pikërisht atë që po thosha Anthony Umeniego jo vetëm me topin në këmbë bëhet i rrezikshëm por edhe me presingun tek dy qendërmbrojtës të cilësia baza e Goxhaj provon të vërë kështu në vështirësi ka fituar këtë goditje nga këndi E me njerë Belaj kërkon nga të tit, më shumë kujdesë, më shumë përqendrim. Vjen krosimi në gjysmë lartësi, në shtytën e parë, largohet nga Emini, mundësia kundër sulmit, Kamara, nuk driblon si që duhet. E Bea, e ndali atë tentativë, qojmë. Ka ndoshta një pozicion jashtë loje. Kështu është pozicion jashtë loje për sulmuesi dhe Apolonis. Goxhaj. Vëndë shtyjë për para, Peralta ka ndalë në kraunë e majtë. Lajthia është, por disi më nënësora i top
E bën me shenjë për Goxha NQ. Tentativat e ardhshme të jenë me drejtim drejt qendrës. Jo aq tansore. Rrotullohet mirë Hebea, largon topin, por Kasaj e kthen për Kamara. Edhe një herë Lajthia. Vjen krosimi me vështirësi e largon Romeo Arizaj. Pyris betet në sulm Trumçi, krosone edhe një qendër zonës. Pastrohet rreziku. Për një moment nga Orelesi. Nuk ka faull, thot Daniel Vrapi, ka qenë shumë pranë. Edhe pse askush nga lojtarët e Byrisit nuk e pretendoi atë rrezik të flamurucit. Duhet kujdes sepse Ruçi është i ndeshkuar me karton të vertë dhe çdo simulim mund të kushtojë rënd. Çojmë. Sa duket ka goditur nga këndi, nuk vjen dakord tek Apolonia. Por Alfred Shkreta është i vendosur. Preka e fundit ka qenë e mbrojtësve të skuadrës fjerake. Edhe njerë mundësi për Bylisin, shtatë lartët gjithë drejtë zonës. Shtë një skemë, trumë që shkonë, vjen krosimi dhe një më, por largohet rreziku, e mësa duket ka një pozicioni e shloje, nuk vlenë aksioni. Shtë i vëmëndë që Serjan Repaj, qendër mbrojtësi për të larguar të top me kokë, gjithsesi Shkreta sinjalizon pozicionin e parregullt. Anthony me faul ndërhyn drejt Kasajt në mënyrë të shkujdesur e do të ketë e njerë karton të verdh për sulmuesin e Apolonis. Shumë grintoz, por ajo në njëre shkujtesur, ku e qenë dhe pozicioni ashtë lojë i pak qastëve më parë, Ruçi mi gjasë, të qënë te vijës sërë partit të mbrojtjes a Apolonis. Goxhaj e këthen pas, te ka pasaj e mirë. Jurgen Goxhaj. Honi top në thëllësi për Alex Peralta, në ka topin nga e majta, pritet krosimin, shtutën e dytë, me kokë e mini, në duar e ka Romeo Arizaj. Aksioni dhe ideja ishte fantastike, por finalizimi kishte forcën e nevojshme për të shblokuar sfidën. Falë të një më për skuadrën balqiote e mundësia për zhvendosur akoma më shumë për para. Por ma qodhje luan shkurt. Të bëkëthirë pas. A pasaj gjenë Kasaj dhe lirë, topinit të dja, Trumçi. E si tokë për të krosuar në momentin e parë. Edhe njërë Marina pasaj. Kamara gjena pësira në kramën e djath. Shojmë, spostohet drejt qendrës e nuk ndalon, vjen drejt majtës. E të bështë Alex Peralta. Edhe njërë Kamara nuk ndajt nga topi. Kamara rezikon jo pak në të shqetsim nga Mateo Shanaj. Kjo diagonale për Alex Peralta në blokohet e lakohet momentin e fundit. Njaftë mirë Hebeja
mbrojtësi i djathtë pozicional, lexoj si shtuat edhe top. Trum që e shtu për para, por nuk shfitua dhe top, provon të dalë nga situatë, skuadra e Polonis, Antoni e ullë, Orelesi provon të shtu për para, edhe njërë Antoni, nuk e mërë si shtu e momentin e par, kasa e shqetson, por Antoni, shojnë që farë bën, luftoni vetëm, për balë gjithë kujtë, 20 vjeçari sulmin. Strohet reziku, por topi është në zonën e qetë, të tyku Romeo Arizaj, e ka pas një problem në duar. Mi gjitha të nuk është fitëzon në shta Serjan Repaj nga presingu i kundështarit edhe në zirë njërë topin jashtë. Kamara në vjenë edhe njërë topi Kasaj Moncholli. Kamara edhe njërë tjetër. Flamur Ruqi nuk arin të kombinoj me Trupqi. Në bëshin të rezikshëm patë shotët. Në rast të ati kombinimi. Kërkuat Sergio Emini, thëllësi, me gjitha të. Nështë duku i sjene që i hapu u dhe ti topi për të lejuar. Romeo Arizaj të neutralizoj pas një problem. Minuta e fundit e kohës regull të këtë fraksion të parë, ende pa gola, Polonia Bylis, një sfid me jo shumë raste për të regjistruar, në gjitha të dyja ekipet kanë pasur mundësit e tyre, e ne e mërë mirat të top, edhe njerë, sulmuesi, por qëfar përrej në fund, hezitoj për guditur, e në të rihu me njego, qëfar shancish përdoroj, i dha mundësin, Jurgen Godja e shojmë dhe njerë, e në fund fare, sërish Godja, a i që rikuperoj gjithë shka. Nështë ta kjo mund ishte shanci i artë për Fjerakët, për të shkuar në dhomët e shveshjeve, me një tjetër rezultat. Emini lufton për çdo top, por pa mundur, ndoshta me faul. 2 minuta shtes. Erion Bastari, gjyqtari i katërt, ka një karton të verdh. Një gjas për Arizajn për protesta ndoshta. Në që një duel në limite, le të themi, me Serjan Repajn. Por janë kujdesur të dy lojtarët për mos e dëmtuar kundërshtarin. Këtu është Romeo Arizaj, portieri i skuadrës a Polonis, është ndëshkuar me karton të verdhë, konfirmuar edhe në sajtën zyrtar të Federatës Shqiptare të Futbolit, me shumë gjasë për protesta. Për mënyrën se si shkoj drejt kryesorit duke protestuar. Antoni, rotullohet mirë në kufin e zonës. Antoni, tokës e goditje, shkun jashtë. Është aji pika e referimit, është aji reziku konstantë për Bylisin. Goxha provon të shfrytëzojë hapësirën, të shtyjë skuadrën për para. Peralta nga e majta, nuk e merë si çdua edhe të top. Me gjitha të, provon të futet në driblim. Nga qëndra e bën me tre lojtarëve, Ruqi edhe njerë Peralta. Godita e ti është e dobët, ndoshta e djatha, nuk është këmba më e mirë. Por në të pozicion i erdi Goditja. Mjaftë mirë kombinimi me Ruqi e me njerë shme tentativa e ti. E ka që mjafton Daniel Vrapi, dërgon të dyja skuadrat në dhomët e shveshjeve, 0-0, Apolonia Bylis, një sfid delikate, një sfid e luftuar, me gjitha një sfid ku të dyja skuadrat
e kanë ruajtur cilësinë për të mos psuar. Pa gola, linja regjis për pak minuta e rikthehemi me 45 minutat e dyta nga stadiumi i Fierit. Mos u largoni.